vizitova Dërviçanin, Dropullin, po shkretohi minoriteti, tokat e tyre të mbetura djerë. Ajo zonë ka patur dhe ka akoma 5 nërmarjet më të mëdha të Shqipërisë. Çdo ditë ato nërmarje përballen me probleme të thella energjetike. Sepse edhe pas ndërtimit të Unazës së Jugut, atyre nuk u dërgohet korrenti 20 kV. Zonat kanë qenë thellësisht të shtypura. Sot ato ndjehen të braktisura. Unë u thash bashkëbiseduesve të mi në minoritet. Edi Rama mund të vijë këtu dhe të thotë disa fjalë greqisht. Po ai është një hipokrit. Ai është një armik i lirive të tyre. Ai e faktoi këtë me ekzekutimin ekzemplar të një njeriu, i cili sot mund të ishte gjallë në gjirin e familjes së tij.